Kurani tha nuk ju ndalon imani Zot. Muhamedi alayhi salam ishte duke qëndru me disa shokë duke bërë bisedë. Po e sa njerëzore, sa fisnike, sa vizionare, sa kuptimore, sa islame, sa kuranore. Edhe dëgjojnë kalon një xhenaze. E profeti e pa drejtimin nga çfarë lagje erdhi. E la bisedën dhe u ngret në kom. Qëndroi në kom. E shokët nga respekti bashkë me të qëndru në kom. Edhe masi kaloi xhenazia, një nuk mbeti pa fol. Dhe s'kujtoj se profeti nuk e mori vesh nga çfarë lagje dhe kush ishte ajo xhenazia dhe kush ishte ai që kishte ndruar jetën. Tha, o i dërguar i Zotit, tha, hebrej ishte, izraelit ishte. Një fjalë, pse u çove në kom? A, tha, profeti Alisa, pse tha, a nuk ishte njëri që e ka kriju i madhi Zot? A nuk ishte dhe i njëri, a nuk është dhe i nefs? A nuk është dhe i qënje? Pse mos ta respektoj njëriu, njëriun? Pse mos kemi respekt për gjithë? Pse mos tregojmë kulturën tonë me gjithë ashtu si shna kam su i madhi Zot? Dhe kjo ishte një argument plus i vërtetimit Kuranit nga praktika e profetit Muhammed a.s. që kur kalon të një gjenaze e një izraeliti e një hebreu, a i qojnë këmë për respekt. E para për respekt gjenaze, stati që ka ndru jetë, po e dyta, si njëri u menqër me ndonë dhellë, e dyta, respekton të një bashkësi të tërë, si kur dikush respekton një musiman, e gjithë bashkësia 2 miliard musimane respektohet. E njëta gjë, vjenë dhe zaton nga ne. Pra i shala me të lejën e të madhi Zot të hymë në islamin rral, në islamin e kulturës, në islamin e formimit njërzorë, në islamin e Kuranit vërtet dhe mjaltjet që rjetë për isa jo në islamin e interpretimeve të njerëzve që ditë që më gjëzdim kush jam. Islamin është i qartë, Kurani është aty. Muhamedi a.s. është shkrujt gjithë jetë ati, s'ke nevoj të gënjesh, s'ka më ko. Çdo gjë është e bukur, çdo gjë është e pastër, çdo gjë është transparente, çdo gjë është e rregull, to që themu i ke si drita diellit nëpër libra. Duke filluar nga Kurani, edhe në librat e hadithit profetit Muhammed alayhis salam. Po ku ndryshon? Ndryshon me sa dashuri e thu. Ndryshon me sa logjikë e thuan ato që kanë ndodhur në Islam. Me sa forcë, me sa besim dhe sa e praktikon atë vetë. Kështë i sojtë thush mjaldi Kuranit e të thush Kuranit. Jo, janë dy gjërë ndryshme. Kur thush mjaldi Kuranit në shpirtin e çdo musliman dhe muslimanve, kupton bukurin e asaj që rjedh si mjaldi. Kështë kur e thush ftohët, si kur po biseda të kota, atëherë ajo nuk rezaton. Ajo nuk depërton shpirt edhe në zemë. Po kur ti e ke në shpirt edhe donë, që ajo dali sa më bukur, sa më pasër, sa më regull, sa më transparente, sa më logjikshme, dhe përtoj shpirtin e zemën e çdo kujt, ajo shkon, ajo rjedh si mjalt, nga ajo dalin perla pasaj të islamit. Inshallah i madhi Zot na bën kështu.